kur pat man ryshe këto se qysh funksionojnë. Faktikisht neve kemi këtë pjesën e antarësisë, cila është një kosto simbolike, ku antarët, do me thonë, i japin nga mjetët vetanake. Normalisht aktivitetet i mbulojmë ashtu, normalisht aktivitetet ona nuk janë me një pompozitet shumë të madh, me rëndësi është që të jemi bashkë me një ambient, të diskutojmë dhe të shohim çka mundi me bë së bashku përpara dhe normalisht është edhe tjetra që ka shumë kërkesa dhe nga këto kërkesa normalisht që neve duhet t'i adresojmë, duhet t'i gjejmë formën institucionale t'i adresojmë, cilat janë sidomos kërkesat kryesore, zoja Musliu, cilat janë kërkesat kryesore të diasporës për politikën në Kosovë dhe për partin ku ju përkisni? Saj përket vetëm do është ta më të bo një dalim, saj përket pjesës financiare dalim me partin për shtetë, ku edhe vetë për i shifni se si për shfrizohen konsulatat e Kosovës, anë në bon, edhe kjo është, mundë me thonë kështë papë, është një torpi madhë, se shfar përndodhë, edhe realisht duhet të vë sankcionim një farë forme, edhe mos shfrizohen dhe rinë në këtë mazë, sepse kjo është e dëmshme për shtetin, është e dëmshme për çdo qytetar i cili pagun taksat e Kosovës. A mendoni që okej, a mendoni që kërkesat duhet flas për dy ose tri kërkesat që ju keni dhe pastaj duhet pyes a për shkak edhe problemeve teknike që të mos ju mbaj shumë. A mendoni që zëri juaj ose diaspora do të ketë përfaqësues në kuvendin e Kosovës? A do të jeni disa nga ju në listën e lidhjes demokratike të Kosovës? Po pa tjetër, ndër kërkesa ndoshta mund të them kështu të edhe keni po edhe vetë kryetari Lumira Digjiku i cili po e prezenton programin Rruga e Re, normalisht është pjesë e këti programit edhe mërgata. Një ndër, disa nga pikat mund të them këtu sonte, të cilat janë pjesë përbërës e këti programit, normalisht është në kërkesa numër një shkolla Shqipe, ma ndeje në investimet të cilat kanë gjallë interesim shumë të madhë bizneset, kjejtë largot sa do pak e bërokracia e cila e kanë hoa sërja zekone shumë, ma ndeje në këto shoqatat kulturore, të cilat normalisht janë ambasador tonë që jetojnë këtu edhe na përfaqësojnë kulturën, edhe gjitha normalisht ju duhet një farë mbështetje kështot institucionale, edhe ka disa kërkesat të tjera të cilat pa tjetër që do kemi edhe përfaqësues dhe zë në kuvendin, shpresoj të kemi një zë nga mërgata, normalisht që do tjetë, do me thonë, direkt nga mërgata kërkesat të cilat do të adresohen në kuvendin dhe në institucionet e Kosovës. Nga LDK-ja do i kemi 5 kandidat nga mërgata. 5 kandidat? Shumë shpejt besoj. Po. Shumë shpejt do të prezentohen. Ju nuk do t'i prezentoni sonte se kush do t'jena ta kandidat? Do t'ja një ekskluzivitetin base kryetarit ose partis? Moment ja lejmë kryetarit, do i vi momenti, edhe kështu që nuk i kemi asgjë me nguti. Jemi pak më ndryshe se këto partit të tjera të cilat që do veprim për bojmë me nguti. Neve ndoshta jemi kështu pak ma, jemi ma institucionalista dhe presim kohën e duhur edhe momentin e duhur. Edhe një pyetje të fundit, a do t'jeni ju edhe në fushatën në Kosovë?